Në prag të sezonit veror, të gjithë janë duke menduar për pushimet e tyre aq shumë të pritura. Bregdeti i Durrësit, edhe përgjatë këtij sezoni, sipas të dhënave nga operatorët turistik, do të vijojë të kryesojë numrin e pushuesve më të madh në vendin tonë. Por të gjithë ata pushues të cilët do të zgjedhin zonën e kallmit për të kaluar disa orë shplodhëse fal bukurisë që kjo zonë ofron, do të ndeshen edhe me mungesën e infrastrukturës. Një problem ky i cili haset në çdo sezon veror. Pak njerëz e njohin këtë zonë, por ata të cilët kanë eksploruar mbi të, zorë se i ndahen këtij vendi, edhe pse me plot vështirësi për të mbërritur atje ku dëshirojnë. Jo më shumë se 3 kilometra larg qytetit, në këtë hapësirë mund të shohësh me sy të lirë pamjen piktoreske që ajo ofron. Ky segment, mjaft i rëndësishëm në stinën e verës, përveç se shoqërohet me gropa të mëdha e të pakalueshme, në disa pika ngushtohet ndjeshëm, duke vënë kështu në rrezik të gjithë drejtuesit e mjeteve. Adhuruesit e kësaj zone shprehen se mungesa e investimeve detyron qindra pushues ta braktisin këtë perl të natyrës. Të vish në zonën e kallmit, gjë më fantastike për mua dhe për çdo njeri tjetër. E para, e dyta, përjashtua mua që unë kam qef shumë tesin këm, nuk më vjen mirë që infrastruktura për lëvizjen me biciklet, jo e jo njerë, por për makinat e vogla, është le për dëshëruar. Fajnë e ka që nga qeveria lartë dhe qeverit poshtë, me në kryesë e së përmend emra, se asnjë lloj qeveria s'ka punuar. Kallmi është një ndër, që të them, unë kam takuar edhe njerës të jashtëm, kam takuar polak, gjerman, edhe italian në mënyrë veçantë, në mënyrë fantastike ne nuk e gjem këtë pelë, sidomos gurët, sidomos vendit e kallmi, kur vinë fejojnë, bëndë ceremonit e fejesave, ato filmimet nuk se djalë edhe pjesmarësit e tjerë, le për dëshëruar infrastruktura. Po ujë, më i pastër, më i bekuar, më, do më thënë, kështë perlë, më qatë them më shumë të shqinë. E pa prekur nga dora e njeriut, zona e kallmit ofron të paktën për gjatë dy dekadave të fundit një ndërthurje të bukur të detit, plazheve ranore dhe shkëmbore, habitateve ujore, kodrës gjelbroshe, e cila qëndron si kuror mbi bregdetin e pastër që mund të gjesh aty. Pushime pranë natyrës, kështu e përkufizojnë turistë të ndryshëm këtë zonë. Përgjatë kësaj vije bregdetare, natyra ka krijuar gjyre të vogla, ambiente familjare, por edhe ambiente intime. Të gjithë ata të cilët janë adhurues të peshkimit, mund të gjejnë pa më dyshjen më të vogël ambientin e tyre të përshtatshëm. Pranë kësaj zone, mund të gjithë gjithë shka për një ditë ideale, përveç infrastrukturës rrugore.